Por, mënyra se si vijnë njerëzit, mënyra se si uh, kur de dje ne thoshim, shiko, 10 veta janë poshtë ballkonit, nuk i mbledh dot më opozita në shesh. Kur u thritën nga 24 janari këtej protesta kombëtare, sheshet kanë qenë plot. Tani e mira e mira s'ka fund. A janë të lodhur njerëzit? Kanë 14 vite njerëzit. Për shembull, do shpenzime të vinë lushnjarët që andej. Janë pa punë pra njerëzit, duan të vinë, duan duan naftë makina. Vajt me 2000 lekë, pra vetëm Shqipëri, sa ka një krizë botërore rritën me 300 lekë nafta, kur mbaron lufta edhe pas 8 vjetësh harron që mbaroi lufta nuk bie nafta këtu. Po ata çka çat me çat vinë ata me karrocë, me biçikletë, do 3 orë që janë me Tani, sepse duhet të shfrytëzoj kohën maksimum. Ti je bërë viral për fjalimet e tua në parlament. Dhe kjo është më se e vërtetë. Ë Pse ke zgjedhur, do je i vërtetë apo ke zgjedhur enkas këtë lloj qasje se e di që kur flet me gjuhën e popullit je më pranë tij, je më i dashur etj etj, është strategjia jotja kjo? Jo, po të them që Çfarë çfarë komentesh, feedbacku merr nga nga këto lloj fjalimesh në parlament? E para një herë, shiko, duhet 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 të jemi ndershëm, është për mua kjo kjo është qasja ime sepse unë rri me me njerëz dhe thjesht. Pra, unë jetën e përditshme jetoj në Lushnjë, rri po me ata shok, qoftë partiak po apo qoftë një sot. Njerëz thjesht rrin të gjithë se jo, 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 rri po me të njëjtin njerëz që kam qenë dhe pa u bërë deputet në këtë sens ta them. Do thënë, rri po të njëjtët ato kafet që unë i kam bërë gjithë ditën në Lushnjë edhe kur kam qenë avokat, po të njëjtët qëndrim kam, pra nuk ka ndryshuar mënyra të jetesës. Mm. Dhe kategoria me të cilën unë jam në kontakt përditshëm dhe për shkak të avokatisë që kam pas, do të thënë njerëz që për halle problemet gjatë gjithë kohës, mm -hmm. patjetër që jam kontakt në përditshmëri të halleve dhe problemeve që tyre. Po. Duke qenë se njoh shumë shumë fermer, por dhe politike, duke qenë që kam qenë kryetar partie, sekretar dege partie, pra kryetar i njoh kam lidhje me shumë kryetar grup seksionesh që merren me fshatin, halle problemet mbarte për ditë. Po, duke qenë dhe fis i madh te ai spitali i Lushnjës për shembull më bie halli po për ditë. Pra u smur një nga familjarët do vem ne atje se do vem gjithë si fis, o ça ka u smur të shikojmë, nuk ka vigon, ik ti çik merri paracetamol, ik e merri termometër se s'ka, ja ti bëjmë çik nga skaner atje për jashtë atë ai tjetri, ja të vem te ky, pra ideja është që duke jetë mbijetuar me atë qytet dhe duke pas dhe një qasje shumë popullore, mu ka ardhur natyrshëm kjo me, me bë këtë. Para njëherë, të gjithë shokët e mi, që nga fjalimi i parë, por dhe këtej thonë, por edhe atje s'ndryshove, nuk e ndryshoj dot. Se ti e shoqëron enkas besoj unë edhe me dialektin më shumë se ç'duhet të jo, theksuar. Jo, kështu kam fol, po, nuk e kam ndryshuar kurrë lushnjar që. Nga, jo, jo, nga Bashkimi Evropian, po sepse ti e thu Europian. Euro, ti e thu Kastile pra. Pa mirë pra sepse nuk është se tani uh, unë pak shumë pak veta, do të thënë në mënyrën se si flas, shumë pak veta di që unë kam mbaruar në Romë. Pra, do të thënë që kam kaluar ca vitet më momentet më të bukura të jetës, që janë ajo 20-30 vjet, që unë kam kaluar në Romë me studime, me shkollën, master edhe doktoraturë. Tani kthehesh dhe to thot Toni Gogu je euroskeptik ti. Unë euroskeptik? Pra, të fillon pastaj të kalon që atë fjalën Europë, që këta që s'kan shku një ditë në Europë, të të thonë ty që ti je euroskeptik. Pra, po ne s'kemi filluar nga zero, si është zero? Po ti s'ke arsim, e ke zero. Dhe i thuni bëj pyetje të thjeshtë, vallai, ore keni nga ju kalamaj në shkollë publike? Jo, s'i kemi. Po çfarë besimi kemi ne te ky sistem? Smuret zëvendës drejtoresha ose zëvendës ministra e shëndetësisë apo të gjitha drejtoret, më dhe ikin jashtë shtetit. Po pse s'paskem besim ne te ky? Se kemi për tokë. Po shkojmë te spitali i Lushnjës, ka shëndetësi? Jo. Po te pjesa, çfarë po dëgjojmë ne për krimin e organizuar? Ore, me gjithë to pallate që bëtu, me çe to bestaf kullak kur i ngre kokën kështu shikon. Kush i bëri këto? Nga u bën këto? Si u bën? Si 5000 euro këtu në gjithë 5000 euro metri katror. Nga u bën 5000 euro metri katror? Shumë familje nuk, për shembull, i ka dalë mamasë time, ka dalë pensioni 123.000 lekë. E ç'do marrë atë me 5.000 euro metri katror tani? Ka shans për shembull një hallexhi? Po me 120.000 lekë, a dilet në fund muajit? Nuk dilet. S'ka logjikë. Pra kemi dy, fam, dy familjarë, dy pleq, të cilët ka marrin aq 100 apo 90, 125, por nuk dalin fund muajit. Se 200 euro ka vajti drekë sot. Po të vesh Tiranë, ku do lokal të vesh, do marrësh do po të vesh te këto se gjithë do saltanete, se deputet lek, ne do vet 200.000 lekë dreka. Ai tjetri merr muaj. Imagjino dot se ku ka ndryshu raporti, janë 70% e shqiptarëve që nuk bëjnë pushime. Po të shikosh plazhet e Divjakës, që është kerrm fare. Aq i pastër, aq i bukur, aq madhështor është, nga ana tjetër po të vesh mënyra se si e mban pushteti lokal është kafshëror. Bëhet plazh atje? Po vjen njerëz nga hall, 2000 lekë harxhon atje. Merr bukë me vete, edhe me autobus, si në kohën. Pra, është pamundësi e shqiptarëve. Po, ju e ki, ti ke gjithë shefat e policisë, ti ke gjithë policët, shefat e policisë me 2 iPhone 17. Po dale Allah, ti po bërtet që me 700.000 lekë muj. Ato bëjnë dy telefona bëjnë 3 milion lekë. 5 muj punove për dy telefona, ti s'çove kalamajve as bukë ti? Po si ka mundësi? Doli të se pe punove 5 muj për këto ti, apo jo? Po, dakord. Maroj vitin tjetër del 7 del 18-a në shtator, prap 2 18-a. Dale tani, gjithë këta, po të shikosh, po kaloj me xhama të zi, me targa tu e ke policat gjithë, me makina të bukura, po, po dale se nuk shko. Nuk ka logjikë. Po si e gjeti, nga e gjeti atë telefonin? Kot me të pyet, nga e gjeti telefonin? Ti po bërtet që kam 800.000 lekë në rrogën, po nga e gjeti telefonin atëherë? Mos po marrim të tjera fare, po po them te telefonat që i ke përditshmëri. S'ka më logjikë, nuk hyn, nuk ka sens gjëja. Se këtu është bërë normë vjedhja. Prandaj dhe kur them, por ti ke hallexhinë aty, ai del te tregu. Mu 80% e njerëzve marrin për spital. Për Tiranë, s'punon ambulanca, aman të keqen këtu, aman të bëj një rezonancë, aman të bëj grafi, do t'i thuaj që doktorit më japi përgjigjen, se ma ka lënë në gusht vitit tjetër. Tashi, ça të themi? I merr ai me, me patin, arreston e fut burg, e ma 3 orë aty se për monopatin. Por po pse? E ke kontingjent, s'ka dokument me vete, nuk e njef. Jo, po se, po pse alla e monopatin, po merre të mori mirë, mirë monopatinën, po lëre robin e ujë, që ma 3 orë brenda, për ça do të 3 orë? Po të arrestun 6 veta, kodi procedurës penale nuk e lejon, se thot mbi, mbi krime mbi 7 vjet mund të arrestosh. Nuk, ai arreston 16 vjeçar. Po ça doja prokurori për shembull? Kot, me, se nuk ka logjikë. Pavarësisht vërtetave të hidhura që përmbajnë fjalimet e tua në parlament, ti e gajas sallën, edhe nga socialistët kam parë unë. Absolutisht që po. Edhe ata qeshin. Shiko, po unë i them kaq gjëra reale dhe biles i stucikoj sepse i drejtojmë dhe atyre të Lushnjës për gjëra që ata sa ata s'i kundërshtojnë dot. Pra janë gjërat kur nuk del njeri që më thotë që nuk është kështu. Sepse unë pjesën më të madhe të atyre gjërave kam të jetuar në vetën e parë. Ma beso këtë. Pjesën e gjërave që them, mënyra se si interpretoj është gjë tjetër. Ajo me pikërisht mënyra e interpretimit arrin ndoshta më bukur tek ne njerëzit, por kur ti flet për spitale dhe kur flet për fukarallëkun dhe thu flet për robën kur ti ti flet te te, te fukarallëku tani kjo s'ka logjik, nuk ka sens. Patjetër që kam debat, unë kam debat brenda shtëpisë, për shembull, bashkëshortja ime boj bi pika. Kur dëgjon fjalimet e mia në një, do ta marrë se ti gjithmonë, se janë nisi shoqet, kolegët, shihet çka ka bërë burri jot, se ti çka ka thënë. Patjetër që duke ma njohur atë thotë, ore po pse e rregulloje këtu? Ore s'du ta rregulloj, kështu e kam unë stilin tim. Pra, jo se s'di unë të bëj një diskurs politik apo juridik apo të ulemi me norma dhe ligje, sepse për atë e kam studiuar. Por Dhe 12 vjet pedagog kam qenë, 2 vjet në Kamëz, na mbyllën pra të Lushnjës. Tani ç'të them, si ta them për atë të Lushnjës që na mbyllën. E kupton ti ç'ishte sensi? Thjesht nuk kemi ne kapacitete për ta marrë. Po çka kapacitete më bë? Me 10 biznesmen, thoj ore, këtu po dhe juve do t'ju shtohet puna, atyre lokaleve që ishin ngjitur aty që ishte shtuar puna, do kishin dhënë 1 milion lek për ta lyer atë tobe stafkulla Godin. Tani, nga të gjitha seancat plenare të dhunshme, po themi me kaos brenda parlamentit nga ana e opozitës, ju keni qenë gjithmonë në vijën e parë. Po. Po ajo që u bë më virale nga të gjithat ishte kur gishtat thuajse Ë, kështu ka qenë apo jo? Ku që shava... Me, jo, jo, që shave nga, nga dhimbja Nga, nga dhimbja, pa po. tjetër. Ajo ka qenë një moment i sikletshëm, shava realisht, ju kërkova ndjesë, kam disa herë kërkuar ndjesë publike, sepse nuk është natyrë edhe për të ofendur as më pak ato jo, jo, ishte justifikuar se po të dhimte po, shpirti. Po, të them drejt, më ka dalë një gjë që më ka dalë dhe biles kur e ka parë dhe fillim ata çuna thanë, ore, shemër na ofendove. I thash, ore, Tani që marr frymë, flasim ndryshe, po kur je pa frymë, ai ishte një moment sepse edhe ato drunjt ishte ato momente, ato prerëset ato. Po. Edhe por mbarova po them, ku do të thënë ishte një moment që po vinte gjithë shtu, po dhe thashë aty, po ju ku po shtynit kaq me burrë dhe po çe kishit atë burrë dhe. Pra, shtyheshin 10 deputet, plus se po ishte një koleg. Po ti çfarë ndodh, pse Dakor, po ishte një koleg. Po mirë, tani, o, o, unë e kam e kam logjikë, as se mbaj veten as për të fortë as për të trim. normalisht. Jo, jo, po vuan kot pa rezultat dhe mund. Po mi pa rezultatet pastaj janë pritshme, pritshmëri, ne presim në të ardhme, pastaj në që nëse do dalim ose do dalim, pastaj kjo është pjesë që i takon shqiptarëve me qoftë se do jepet mundësia të zgjedhin.